Sot sa I lumtur, sa I kënaqur jeni me gjithë sezonin që ka zhvilluar Besidia? Jam I lumtur, jam shumë I kënaqur, e tregon dhe fytyra, tregon gjithçka, sepse kemi bërë një sezon shumë mirë dhe pavarësisht arritjes në kategorinë e parë, them drejtën e doja dhe këtë kupë për punën që kanë bërë gjithë çunat, për korrektësinë dhe seriozitetin e presidencës, e doja për punën dhe angazhimin e gjithë stafit tim, e doja për gjithë qytetin mbi gjitha, që ta marrshim këtë kupë dhe ta kurorëzoshim me një fitore të pastër siç e bëmë 2020. Profesor, çfarë do të veçoni nga ky sezon? Diçka të veçantë që ju e ka mbetur në mendje? Them të drejtën, është një sezon kur kthehesh mbrapa dhe mendon se kur kemi filluar. Pra pakush e ka menduar, kanë thënë se janë shumë vonë, 21 ditë jena organizuar 21 ditë para fillimit të kampionatit, por duhet veçoj forcën që gjeti grupi tek njëri tjetrin dhe bashkëpunimi njohja mjaft e mirë mes njëri tjetrit. Pra, u kriju shumë shpejt një grup I cili kanë vite për mu kriju. Kjo është e veçantë kësaj skuadre të cilën ju e patë dhe sot ka një harmoni të jashtëzakonshme në fushën e lojës. Profesor, tashmë besoj keni nisur të mendoni për sezonin tjetër apo jo? Them drejtën, janë bërë disa diskutime, por duhet bërë një analizë e mirë e këtij kampionatit në kategorinë e 2 dhe normalisht duke pa dhe të gjitha detajet për kategorinë e parë, mendoj se do të ulemi, kemi kohë ta shijojmë pak fitoren, ta shijojmë ne, ta shijojmë tifozat, gjithë qyteti, pastaj mendoj se do bëjmë mirë. Urime profesor, faleminderit.